Rektori Universitetit të Korçës, profesor dr. Dimitri Bello, ka pritur ditën e sotme në ambientet e rektoratit ambasadorën e Bulgarisë në Shqipëri, zotin Momçil Rajçevski. Në fjalën e tij, Bello shprehu mirënjohjen për bashkëpunimin që Universiteti Korçës ka me katër universitetet në Bullgari, si dhe fryma e shkëmbimit të eksperiencave mes fakulteteve. Gjithashtu, ai ka vlerësuar ndihmën që ambasada bullgare në Republikën e Shqipërisë ka dhënë, si dhe sfidat e reja që i presin për programe të ndërkombëtarizuara. Universiteti i Korçës është një nga universitetet publike më të rëndësishme në vend, ka në përbërje të vetë 4 fakultete, vitin që shkoi festuan 50 vjetorin e krijimit të tij. Universiteti në këto momente ndodhet para sfidash të reja, ku ne duhet të bëjmë programe ndërkombëtare, të ndërkombëtarizuara dhe programe të dyfishta. Ne do ta vlerësonim edhe ndihmën e ambasadës për të lehtësuar procedurat për të hapur programe të tilla, qoftë të nivelit të parë, niveli bachelor, qoftë në ato master, po edhe në ato doktorale. Ne jemi në proces të një aplikimi të një doktorature në fushën e gjuhësisë, gjuhësie e krahasuar dhe kontrastive, të cilën do ta bëjmë me një universitet të Bullgarisë. Mendoj që është në interesin e të dyja palëve që të kemi doktoratura të tilla. Ambasadori Rajçevski u shpreh se ndihet i vlerësuar që si Universiteti Korçës dhe ai i Bullgarisë kanë marrëdhënie të mira. Gjithashtu, e gëzon fakti që shumë studentë shqiptar kryejnë studime në Bullgari, çka tregon nivel intelektual të vendit të tij. Për Rajçevskin, bashkëpunimet do të nisin që në verë. Ju falenderoj për mundësinë e këtij takimi sot në universitetin tuaj. Ju rektori jeni shembulli më i miri i marrëdhënieve që ekzistojnë me studentëve shqiptarë në Bullgari. Universiteti Korçës ka një prioritet për ne, pasi ka shumë studentë që studiojnë në universitetet e Bullgarisë në degë të ndryshme, duke përfshirë dhe Universitetin Amerikan në Bullgari, çka tregon nivelin e lartë të arsimit në Bullgari. Dekadat e fundit kanë treguar nevojën e autonomisë nga universitetet e larta. Kjo do të thotë autonomi edhe nga këndvështrimi kontakteve dhe vendosje e marrëdhënieve ndërkombëtare. Jam informuar se ju si rektor keni firmosur marrëveshje të ndryshme me universitetet në Bullgari. Unë besoj se ky universitet dhe ai i Bogës do të kenë programe për studentët, duke nisur si fillim me programet verore. Gjatë takimit, ambasadori bulgar është njohur më nga afër me të gjitha problematikat dhe kërkesat që katër dekanët e fakulteteve i parashtruan për të pasur një mbështetje më të madhe nga shteti bulgar në fushën e arsimit.